Sekretarje e kshidhu të qarku të lejsh Mariana Ndoci, 33 vjeqe dhe vlaj i saj Ndoci që të dy antartë të lësëjis janë kërcënuar me armë nga tre personat të cilët janë shpalu në kërkim. Ndjarja është regjistruar pas ditën e sëdjeles të rethores 14.50 minuta në fshatin gjadër të lejshës. Si pas denoncimi të bërë nga nga 33 vjeqares Ndoci, ajo ka qenë duke lëvizur së bashku me të vlajnë në mjetin e tyre kur janë ndaluar nga një fori strat tip Mercedes, nga e cila kanë zbritur tre persona, njëri për të cilve kanë zirë një armë zjari dhe i ka kanosur ata dhe familjarët e tyre me motivin që të mos shpërndanin lek për fushat e elektorale. Pas derunësimi të bërë nga motre vla, policia njësi jetimet duke bërë të ditur se autor të dyshuar të kësa njare janë shtetasit me iniciale SN 19 vjeq, GM 21 vjeq dhe AM 24 vjeq të tre banuas në lejsh për të cilët po punohet për kapin e tyre. Policia po heton dhe rastin nëse kemi të bëjmë me shpërndarje të legëve apo jo. Ndërkohë një rast tjetër është regjistruar në qytetin e Gramshit ku 40 vjeçari Aurel Qafoku ka kanosur kryetarin e freshit e Njozani, 26 vjeç. Sherri ka nisur në lokalin që kishte me qira kandidati i LSI-s Admirim Kalaja. Si pas raportimeve në teren, thua se 26 vjeqari bashk me disa antartë të tjerë të freshit kanë qenë duke shpërndar fletë palosje të partisë socialiste. 40 vjeçari Qafoku e ka marrë këtë si provokim dhe është konfliktuar me të rinjt duke i kërcënuar. Për rastin e fjalë, prokuroria e Elbasanit ka nisur procedimin në gjendje të lirë për shtetasin Aurel Qafoku.